Dy fëmijët mësose kanë pasur një lidhje dashurie mes tyre, por kundërshtia e familjarëve dyshohet si ka bërë ata të vendosin të largohen nga banesa. Historia e tyre dashurisë konsiderohet e pamundur për faktin se djali është pjesë e komunitetit rom, ndërsa vajza e majorancës. Policia zyrtarisht bën me dije se janë duke vijuar hetimet, ndërsa kanë marrë informacione se dy adoleshentët janë parë në Tiranë. Por burime jo zyrtare bën me dije se të rinjt janë parë një ditë më parë në zonën turistike të Letanit dhe të Funarit në Elbasan. Mësohet se parë se të iknin, kanë shitur bicikleta dhe celularet e tyre për të siguruar para. Denoncimi në polici mësohet se është bërë nga nëna e të miturës 23 vjeçare, M.J., ndërkohë fqinjët 15 vjeçari të miturit me inicialet S, Samuel dhe D, pohojnë se adoleshenti nuk ishte problematik në lagje. Zhdukjen e ti, ata e lidhin me moshën e ti të re. Kam në e vrejtë për të sunë, sunë i mirë mduhet. Ja, ja. Pa i vokel, a i. Sma me menja tjetë të zhduk me një vajzë. A i nuk e disa vjeqë, tërme vjeqë. Edhe këtu e ka shpini. Edhe unë këtu e ka. Nuk e kemi pa. Sot nuk e kam pa. Unë nuk e njofë për problematik. Nuk e njofë për problematik. Po se si ka nodhur, nuk e di. Ka marrë dhe e shkëshu e ka blafën, po se si është e vërteta, nuk di gjë. Po qërë kemi një fmi këtu, është nga ta rru me një gos tjetër, ja kaqë. Ma shumë nuk di gjë. Ky po? Ja, ja, ja. Ka një gjithë ditë në këshu, me kalamajnë tu, se kam dhe unë një për moshatar, por nuk ka bërë në diçka ka blafën këshu. Si fmi tjerë, nuk ka qenë problematikë. Asë më e gjithë, vetëm lujtë e topi, asë i gjithë tjetër. Aty nuk e di unë, se që kanë barë, nuk mund të them do të se nga ka nikur, mund të ke nikur për puna, për gjithë tjetër, nuk e di. Shtëpia 15 vjeçarit gjendet në lagjen 28 nëntori në katin e partë të një palati. Ajo që ndronë në mbyllur, ndërsa familjarët e tjerë janë larguar nga aty, pasi i truen dhe një hakmare nga familja e vajzës. Ndërsa burimet nga shkolla që ndiqte vajza sqarojnë se ajo ishte shumë e urtë dhe e rregullt në mësime. Ngjarja në fjalë ka shqetësuar jo vetëm familjarët, por dhe komunitetin e gjerë. Madje mësohet se familjarët e 13 vjeçares kanë shmangur edhe takimet dhe bisedat me trupin pedagogjik.